BD-ja ka më ngullë të ketë ndryshim të kodit zgjedhor në pjesën e kufive të njësive zgjedhore. Nga kjo parti thonë se ka mos balancim të madh të numrit të votuesve në njësi zgjedhore, prandaj paralajmërojnë se përmes amendamenteve do të intervenojnë në ligj. Bujar Osmani mendon se edhe pse afati është i shkurtër, njësitë zgjedhore mund të balancohen, sepse siç pohon, prej kësaj çështje varet legjitimiteti i procesit zgjedhor. Devijimi nga 5% ligjor në katër njësi zgjedhore e bën procesin zgjedhor të paligjshëm. Rekomandimet e OSBE ODIR-s janë të rëndësishme edhe për zgjedhjet, janë të rëndësishme edhe për vlerësimin e komitetit ndërkombëtar ndaj zgjedhjeve. Të hyme vetije në shkeljet e ligjit dhe në një proces jo ligjor, unë mendoj se rrezikojmë shumë aspekte. Rrezikojmë që dikush të kontestojë në gjykatën kushtetuese ligjshmërinë e procesit zgjedhor. Kryetari i LSDM Zoran Zaev thotë se është e rrezikshme të riformohen kufijt zgjedhor pa zbatuar regjistrimin e popullsisë. Të dhënat që i kemi janë nga regjistrimi viti 2002 dhe nëse dikush ndryshon diçka, të gjithë së bashku, bile edhe po të jetë me konsensus, duhet të ketë baza dhe argumente adekuate, cilën të dhënë ta marrim, pas migracioneve nga 2002-ta e deri më sot, ja 18 vjetë, mund të shkaktojnë dëm të paripurueshëm. Nga ana tjetër, kreu i VMRO-DPMNE-s thotë se tashmë kanë biseduar me LSDM-n për kodin zgjedhor dhe si janë marrë vesh të zbatohen rekomandimet e OSBE ODIR-it. U bëj thirrje të gjitha partive politike të dalin nga ky teatr politik ditor që e bëjnë, të tregojnë pjekuri, të hyjnë në parlament dhe respektojnë rekomandimin e OSBE ODIR-s me qëllim që të kemi proces të besueshëm zgjedhor. Nga Komisioni Shtetëror i Zgjedhjeve bëjnë me dije se pas numërimit të fundit, njësia zgjedhore numër 6 është rritur për 8.6%, apo 3.6% mbi kufirin e lejuar. Njëkohësisht njësia numër 3 është reduktuar për 7.64%, kurse njësia 4 është për 6.36% më e vogël se numri i parapari votuesve.